إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të nderuar besimtarë, Kur'ani I madhërisëm është udhëzim për njerëzit, edhe dritë. E ka zbritur Allahu I madhëruar udhëzues për mbar njerëzimin. E ka zbritur si udhëzim për ata të cilët duan të gjejnë rrugën e vërtetë tek Allahu I madhëruar. Allahu subhanahu wa ta'ala megjithse ka zbritur të libër si udhëzim, ajetet e tij I ka bërë në dy lloje që t'i sprovojë njerëzit. Disa prej ajeteve të tij janë ajete të qarta, të cilat nuk përmbajnë vetëm se një kuptim të vetëm. Kush I lexon ato I kupton. Edhe ka ajete të tjera të cilat mund të përmbajnë më shumë se një kuptim. Kuptimin e tyre të vërtet jo shumë njerëz e dinë. Janë të paktë ata që e dinë kuptimin e tyre të vërtet. Allahu subhanahu wa ta'ala thot: Huwa alladhi anzala 'alayka al-kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Ai të zbriti ty ajetet, të zbriti ty librin, në to ka ajete të cilat janë baza e librit. Baza e librit mund të në këto ajete bazohet ideja kryesore dhe parimet që tregon ky libër. Këto janë ajetet tek të cilat bazohet libri. Hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Dhe ka ajete të tjera të cilat janë mutashabihat. Të parat I quhen Allahu muhkamat, kurse të dytë I quhen mutashabihat. Dietarët thonë, ajetet e Kur'anit që janë muhkamat janë ato ajete të cilat përmbajnë vetëm një kuptim të vetëm. Siç thot Allahu I madhruar, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Dije se askush nuk e meriton të adhurohet veç Allahut. Nuk kuptohet për kësaj ajeti vetëm se ky lloj kuptimi që ju kuptoni në gjuhën shqipe, që e keni përkthyer. Që vetëm Allahu I madhruar meriton të adhurohet. Ky ajet është shembulli I ajeteve të cilat janë të qarta dhe nuk përmbajnë vetëm se një kuptim të vetëm. Çdo kush që I dëgjon ato I kupton ato. Thot wa ukharu mutashabihat, dhe ka ajete të tjera të cilat përmbajnë më shumë se një kuptim. Fjala mutashabih në gjuhën arabe këto ajete janë quajtur mutashabihe, sepse në to thot ka fi shabah, tashabuh, ka përnjësim me disa kuptime të ndryshme. Prandaj në këto ajete gjen ngjashmëri me disa ide dhe ngjashmëri me disa ide të tjera dhe nuk janë të qarta në një ide të vetme. Ne ka bërë Allahu I madhuar ajete të tilla në formën sprovë, që të shikoj kush prej besimtarëve do ecë me gjëra të qarta dhe kush do ecë me gjëra të cilat përmbajnë më shumë se kuptim dhe janë të dyshimta në idenë që tregojnë. Sprovë për Allahu subhanahu wa ta'ala për të sprovuar zemrat e njerëzve. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili. Ata të cilët e kanë devijimin në zemër, thot Allahu subhanahu wa ta'ala vazhdim të jetë, ndjekin ajetet që janë mutashabihe, që përmbajnë më shumë se një kuptim.
sepse kërkojnë fitnen dhe kërkojnë t'i devijojnë ajetet dhe t'i shpjegojnë ato me një lloj shpjegimi që nuk përshtatet me të vërtetën që ka zbritur Allahu në Kur'an. Shembulli këtyre është si shembulli i krishterëve, të cilët kur shkuan tek profeti sallallahu alaihi wasallam për dialoguar me të, i thanë: "Juve keni në Kur'an që Allahu i Madhuar thotë numrin shumës ne." Kjo do thotë që janë 3 zotra. Edhe kështu që ata morën nga Kur'ani ato lloj ajetesh të cilat janë përmbajnë më shumë se një kuptim. Ai që ka zemrën e prishur mund kuptojë për tyre atë që i pëlqen atij, dhe ai që ka zemrën e pastër i shpjegon ato në formë tjetër. Dhe Allah subhanahu wa taala na ka treguar në këtë ajet që ata që kanë zemrën e devijuar ndjekin këto lloj argumentesh. Nikoj që ata e dinë shumë mirë që Allah i Madhuar ka treguar në Kur'an që Allah nuk ka birë, as nuk ka grua, ka shprehur qartë shumë ajete. Mattakhadha Allahu min walad, wama kana ma'u min ilah. Nuk ka marrë Allahu fëmijë dhe nuk ka pas ta adhuruar tjetër me ta. Ajet shumë i qartë. Largohen këta njerëz nga ajetet e qarta dhe shkojnë ndjekin këto ajete në cilat thotë Allahu i Madhuar ne. Inna nahnu nazzalna dhikra, ne zbritur dhikrin. Shembull. Inna anzalnahu fi laylatil qadr, ne zbritëm atë natën e Kadrit. Thot ne. Nuk thot unë, po thot ne. Edhe krishterët thoshin pse thot ne, kjo tregon që janë shumë, nuk është një zot, janë 3. Kështu zemrat e smura ndjekin këto argumentesh. Edhe kjo lloj gjëje funksionon në shumë prej çështjeve fetare. Rregulli i përgjithshëm që ka vendosur dietarët e ehli sunetit. Dhe këtë duhet ta ketë parasysh çdo njeri prej nesh që të shpëtojë nga humbja, se këtu fillon humbja. Ky është burimi i humbjes të gjithë atyre njerëzve që kanë humbur nga e vërteta deri sot. Ndjekja e argumenteve të dyshimta. Ndjekja e argumenteve të cilat përmbajnë më shumë se i kuptim. Nga që përmbajnë më shumë se i kuptim, ata përpiqen të japin ajetet atë kuptim që u shijon dhe u pëlqen atyre. Kurse tek akida e sunetit, tek akida e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij është si vjen. Argumentet e qarta besohen dhe zbatohen sepse janë të qarta. Kurse argumentet që përmbajnë më shumë se një kuptim, kuptimi i tyre kthehet dhe referohet tek argumentet e qarta. Kështu që kur krishterët thonë ne, ajetet kuranore që Allah ka folur numrin shumës ne, krishterët thonë që do thotë që ka 3, ne i themi jo. Nuk ka për qëllim këtu ne me numrin shumës, me kuptimin domosdoshmë që është shumë zotra, sepse ai vetë ka shprehur në ajete të tjera shumë të qarta dhe ka treguar që ai është një. Kurse këtu numri shumës, qëllimi i tij është që Allahu i Madhuar tregoi madhështi. Prandaj thotë ne. Gjithashtu Allahu i Madhuar urdhëron me lajket e tij, të cilët i ka krijuar për zbatuar urdhët e tij, nuk u kundërshtojnë dhe me anë të tyre Allahu i Madhuar kryen dhe vepron dhe urdhëron ato gjëra që i dëshiron te krijesat e tij. Edhe pse me lajket, domethënë nuk hanë as nuk pinë, por ata e në dorë të Allahut, ai ka krijuar, ata nuk hapin dot dhe nuk mbyllin dot asgjë pa lejen e tij. Kështu që domethënë çdo gjë vjen prej Allahut subhanahu wa taala, por Allahu i bën disa gjëra vetëm me dorën e tij, çka ka krijuar një me dorën e tij, disa gjëra i bën me lajket e tij. Njeriu ne ka krijuar me dorën e tij, kurse shumë gjëra të tjera shpirtin njerëzve u merr me anë me lekut të vdekjes. Prandaj thot Allahu i Madhuar: "Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun." Ne jemi më afër tij se sa ju, domethënë njeriu kur është duke vdekur, por ju nuk e shikoni. Çfarë nuk shikojnë ata? Qëllimi këtu nuk është që Allahu vetë është aty pranë tij, se Allahu nuk është bën me krijesat e tij, por atë që nuk shikojnë njerëzit kur njeriu vdes është meleku i vdekjes i cili shkon me urdhrin e Allahut subhanahu wa taala dhe qëndron pranë të vdekurit dhe ja merr shpirtin. Edhe prandaj thot Allahu ne. Prandaj thot Allahu subhanahu wa taala ne. Kështu i qëllimi është që ajetet e zgjedhura përmbajnë më shumë se një kuptim dhe njeriu mund të kuptojë për ty diçka të saktë, diçka gabim, duhet që njeriu kuptimin e tyre t'ia referojë argumenteve të qarta. Kështu që nuk lejohet që njeriu të kuptojë për këtyre argumenteve diçka e cila nuk është e saktë. Një shembull tjetër që kuptojmë qartë për çfarë bëhet fjalë. Allahu subhanahu wa taala na ka treguar ne në argumentet fetare, që
përveç muslimanëve dhe besimtarëve të vërtetë që kanë besuar profetët, askush nuk hyn në xhenet. Wa qalat al-yahudu wan-nasara nahnu abna'u Allah wa ahibba'u. Thanë xifutët dhe krishterët ne jemi dashurit të Allahut dhe bijtë e tij, domethënë të miqtë e tij. Wa qalu la yadkhul al-jannata illa man kana hudan aw nasara. Gjithashtu thanë ata nuk kanë për të hyrë në xhenetin sa që xifutët dhe krishterë. Qul hatu burhanakum. Allahu i madhuar thotë sillni argumentet tuaja. E vërteta është që ai që do hyn në xhenet është ai që ka besuar profetët, ka besuar në kohën kur i ka dërguar Allahu, jo mbasi i ka shfuqizuar Allahu ligjet e tyre. Ka besuar profetin e fundit në kohën që ka qenë ai profeti i fundit, derisa ka ardhur profeti sallallahu alajhi wasallam, ka besuar edhe atë. Ky është besimtari i vërtetë që meriton xhenetin. Përveç këtyre, të gjithë të tjerë do hyjnë në xhehenem. Innal ladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidin fiha. Ata të cilët kanë mohuar, qofshin xifutës dhe krishterë, janë në xhehenem të përjetshëm të, kështu thot Allahu subhanahu wa taala. Mirë, po mund dalë një person i cili e ka zemrën e devijuar dhe thotë: ti thua që ata do hyjnë në xhehenem dhe Allahu nuk i fal, kurse unë sjell ajet kuranor që Allahu mund i falë ata. Edhe pse kanë qenë mushrik. E thot ka thënë Allahu i madhruar, ka treguar në fundin e surës Al-Maide që Isa alayhi salatu wassalam mbasi i thot Allahu i madhruar Isës: a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahin min dunillah? A ti u dhe njerëzve merrni mua dhe nënën time dy zotra përveç Allahut? Ai do i thot subhanak, i pasën është domet. Nuk kam thënë unë. Pastaj thot Allahu i madhruar që Isa alayhi salatu wassalam i thot Allahu i madhruar: in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Nëse ti ndeshkon ata janë robërit e tu, dhe nëse ti i fal, ti je krenari dhe i urti. Ma anë të këtij ajeti thonë këta, përderisa Isa alayhi salatu wassalam i thot Allahu më dhuar, ti po duash të dënon, po duash i fal, kjo tregon që ata përderisa, domethënë që kanë po duash i fal, po duash të dënon, mund të shfutojnë. Kjo do thotë sipas këtyre që ai person që është krishter mund të shfutojë në xhenem, mund dalë një ditë, kështu që për këtë arsye ai quhet kafir. E dalin pastaj teoritë të reja. Shkurtimisht ne u themi që problemi i këtij ajeti dhe të tjera është që këto hyn tek ajetet që përmbajnë më shumë se një kuptim. Edhe kuptimin e tyre të vërtet nuk e kupton vetëm se dietarët. Prandaj detyra e besimtarit është që kur lexon ajete të tilla të drejtohet tek ajetet e qarta në të cilat Allah ka shprehur qartë që xifutët dhe krishterët janë në zjarrin e xhenemit. Ndërsa ky ajet ka kuptimin e vet të cilin e kanë shprehur dietarët dhe nuk ka lidhje me temën që pretendojnë këta. Qëllimi këtu është që kur ne të përballemi me këto lloj argumentesh, duhet të kemi parasysh që detyra e çdo njëri për nesh është të ecë me argumente të qarta. Pse? Sepse profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: janë ndarë xifutët në 71 grupe. Janë ndarë krishterët në 72 grupe, gjithë në xhenem. Edhe do ndahet ky ummet në 73 grupe, të gjithë janë në xhenem përveç një grupi. I thanë i dërguar Allahu kush janë ata? Tha ata janë ata që ndjekën rrugën time dhe rrugën e shokëve të mi. Domethënë, nga 73 grupe 72 janë në xhenem. Kush është arsyeja pse hyn në xhenem? Arsyeja pse hyn në xhenem është sepse ata ndjekin argumente dyshimta dhe nuk ecën në rrugën e qartë dhe të pastër në cilën ka qenë profeti sallallahu alajhi wasallam dhe sahabët. Prandaj edhe grupi i tyre i parë, këtyre njerëzve ndjekin argumente dyshimta, kush kanë qenë xhawarixhët, ata të cilin nxjerrin njerëz nga feja padrejtisht. Edhe i vrisin njerëzit padrejtisht. Ata morën disa argumente të dyshimta, argumente që përmbajnë më shumë se një kuptim, kuptuan për tyre që u pëlqeu atyre, edhe me anë të kësaj vranë njerëzit. Edhe mbas tyre dolën shumë grupe të tjera, edhe çdo ditë që vjen del një grup i ri. Edhe pse ata mund të bashkangjiten në grupe të pashme, por dalin deg të reja. Po shikosh vetëm sufistat mund të kenë rreth 100 sekte. Që sufizmi sot ka hyrë në Shqipëri fuqishëm anë turqëve dhe po a them runi për tyre se ata kanë përhapur të sufizmin e tyre dhe marrë ilmi haleve. Shikosh e kanë shpërur qartë bile ka marrë ilmi hale kanë makinë dhe e kanë pa vetë subhanallahu kastile, ata tash kanë dalë haptas. Ata shprehin thonë ne jemi maturidi. Kështu thonë ata për vetën e tyre. Dhe maturidizmi është një grup i humbur, një sekt i cili nuk hecën me akiden e profetit sallallahu alajhi wasallam dhe me besimin e profetit sallallahu alajhi wasallam dhe të sahabëve. Prandaj këtu stop, kujdes. Që këtu vëllon problemi.
Ata janë sufista, ata janë adhurues varrësh, ata besojnë që Allahu është kudo, ata mohojnë cilësitë e Allahut, ata kanë akide të prishur në shumë gjëra të tjera. Qëllimi është njeriu të ketë parasysh parimin kryesor. Nëse shikojnë që disa njerëz ecën me argumente dyshimta, ruaj për tyre. Parimet që janë bazë të qarta fe janë të qarta për muslimanët. Parimet bazë janë të qarta. Prandaj besimtari duhet që ndjekë argumente të qarta dhe argumente të dyshimta. Njerëzit në lidhje me argumente të dyshimta janë tre lloje. Këtë ka treguar Sheikhul Islam Temia të tjerë. Lloji i parë janë dietarët, të cilët u adin kuptimin e vërtetë të argumenteve që janë të dyshimta, se çfarë kuptimi kanë ato në të vërtetë. Edhe ata normalisht kur e din kuptimin, domosdoshmë nuk dalin nga ajo që tregohet në argumentet e qarta, sepse Allahu i Madhuri ka zbritur gjithë Kur'anin dhe ajetet e Kur'anit përputhen me njëra tjetrën. Kurse ata të cilët ndjekin të kotën, ata i marrin ajetet kuranore dhe i shpjegojnë sipas dëshirave të tyre dhe çfarë ndodh, krijojnë një lloj përplasje ndërmjet ajeteve kuranore. Edhe pretendojnë që disa ajete përplasen në kuptimin e disa ajeteve të tjera. Prandaj edhe kjo është një humbje, që këtu fillon humbja e tyre vërtet. Thoshë Sheikhul Temie që njerëzit lidhen me argumente dyshimta janë tre lloje. Lloji i parë janë ata janë dietarë që u adin kuptimin e tyre vërtet dhe nuk humbin prej tyre. Lloji i dytë janë njerëzit e thjeshtë të cilët nuk e din kuptimin e këtyre ajeteve të qarta, por këto ajete të dyshimta, por nuk kanë problem për tyre. Në një person që është njëri i thjeshtë, ai nuk ka problem për argumente të cilat quhen të dyshimta që përmendin më shumë si kuptim, sepse ai nuk e kupton ato, ose nuk e kupton hiç, ose kupton për tyre një lloj ide të thjeshtë e cila nuk e futet në problem. Ndërsa lloji i tretë janë njerëz më problematik të çështje. Lloji i tretë janë ata që nuk janë dietar, por as nuk janë njerëz të thjeshtë, janë diku më lart se njerëz të thjeshtë, kanë filluar me studiu, kanë hedhur hapet e parë, dhe nga që kanë hedhur hapet e parë kujtojnë se janë njësoj si një person i cili ka majet e dijes dhe futen në ato çështje që nuk u takon atyre. Edhe këta janë ata që humbin për këtyre ajete. Dhe numri i këtyre njerëzve ose përqindja e këtyre në umet janë shumë pak. Kështu që këto ajete që duhen të dyshim do të jenë problematike vetëm për një lloj kaq të vogël njerëzish. Edhe këta pastaj përhapin helmin e tyre në shoqëri. Këta e përhapin helmin e tyre në shoqëri. Edhe përhapin dhe prej këtyre pastaj fillon buren dhe grupe të humbura. Edhe çështja e tyre është në lidhje me këto ajete, është si çështja e një personi i cili është i smur edhe i ka thënë doktori mos e ha bukën e grurit se të bën dëm. Fatikisht buka e grurit është e dobishme për të gjithë. Të gjithë njerëzit kanë nevojë të hanë dhe trupi i tyre, domethënë, ka dobi për kësaj buke. Mirë po, edhe pse buka e grurit është e dobishme, pas ka disa njerëz të veçantë që janë smur që ajo bën dëm. Dhe fakti që ai bën dëm një pakicë kaq të vogël nuk do të thotë që ajo bukë është e dëmshme. Qëllimi këtu është që këto lloje jete, të cilat janë problematike për këto lloj grupi njerëzve, nuk do të thotë që janë problematike për gjithë njerëzit. Por ato janë problematike për këta sepse problemi është i tyre. Është devijimi që kanë ata në zemrat e tyre që nuk i lejo ata që ta kuptojnë të vërtetën. Edhe detyra besimtarit në këtë rast është të hecë me argumente të qarta. Prandaj besimtari po ta përdori këtë lloj rregulli. Në çdo lloj çështje fetare ka për të shpëtuar prej humbjeve dhe dyshimeve që mund të hedhin shumë njerëz në shumë çështje fetare. Shiko gjërat e qarta që ka përmendur Allahu. Hec me gjërat e qarta edhe ke për të parë të shpëtosh shumë gjëra. Edhe nëse njeriu nuk ecën me të gjërat e qarta ai devion, dhe nëse devion humb, dhe nëse humb vendin e tij ka në xhenem. Ndërsa ai person i cili dëshiron të shpëtojë, dëshiron të fitojë kënaqësinë e Allahut subhanuhu teala, ai përpiqet të ecë me argumente të qarta, të cilat janë baza e librit, në to bazohet feja islame dhe argumentet e tjera, kuptimin e tyre të vërtetë e din dietarët, ndërsa njerëzit e thjesht nuk i kanë problem, edhe ata që i kanë problem janë ata njerëz të cilët kanë hedhur një hap përpara, lexojnë, por nuk kanë dije, janë si shembull i personi i cili nuk është mjek, por nuk është asnjëri i thjesht, ka lexuar 2 libra nga mjekësia, edhe përpiqet t'i kurojë njerëzit me ato pak dijeni që ka marrë, edhe ky më shumë do t'i dëmtojë njerëzit dhe t'i kurojë ata. Ky jep ilaçe, vend që t'i jep ilaçe për t'i shuruar, jep ilaçe për t'i vdekur njerëzit. Kështu është dhe shembulli i këtij personi. Sepse ilaçi është ilaç. Dhe ai kuranor është ilaç, po ai ka vendin e vet. Edhe nëse nuk vendosen vendin e vet, e shkatërron njeriu. Ktu është edhe problemi domethënë shumë këtyre njerëzve,
Prandaj njeriu duhet të ruhet prej tyre dhe prej argumenteve që përdorin ata. Kjo lloj gjë tregohet që Omer radhiyallahu anhu kështu ka pas vepruar me ata njerëz të cilët kishin këtë lloj metodologjie. Tregohet që ka qenë një person i cili quhej Sabigh. Sabighu ka jetuar në kohën e Omerit radhiyallahu anhu dhe ky Sabighu i fuste dyshime njerëzve në fenë e tyre. Edhe i pyeste për disa ajete të cilat janë për këtyre ajete që përmbajnë më shumë se një kuptim, edhe kuptimin e tyre të vërtetë nuk e di askush përveç Allahut, ose e din dietarët e thelluar në dije. Edhe i thonë Omerit është një person kështu është ky person. Ndjek këto lloj argumentesh dhe i pyet njerëzit fundi një dyshime. E tha Omeri, po qëse e shikoni ma tregoni. Edhe e shikoi një herë, edhe vjen vetë ky pyet Omerin, bile shkon si t'japi te kasapi. Edhe pyet Omerin, thotë Omer, ç'a kuptimi ka ky ajet disa ajete? I thotë Omeri, aty që nga ajeti, dhe merr një dik palme, ishte halifja, dhe fillon i gjua mund kokë. Sa aty kishte problemin e këtë koka. Fillon i gjuan derisa i gjakos. Dhe pastaj e le, derisa shërohet. Pastaj e merr prapë dhe i gjuan derisa i gjakos. Pastaj e le. Pastaj gjuan për herë të tretë, ndërsa përmirësohet, kur përmirësohet i gjuan për herë të tretë dhe i thotë o prisë besimtarëve, nëse kanë bërë ndonjë vrit të më vrasësh, më vrit, ose përndryshe më lerë se mua miku ai që kisha në kokë. Atë ishte Omeri që edukon, por sot kush i edukoi? Sot Sabigu dhe shokët e tij kanë hyrë në hutbe. Sot ata Sabigu kanë marr frerët e fesë. Ata drejtojnë fen sot. Dhe u mësoi njerëz të fen mbrapsh. Edhe pastaj dha urdhër Omeri ta çonin në Irak, edhe u dha urdhër njerëzve askush mos i flasin me gojë. Edhe urdhër prej halifës kur shkon në një mezhlis kur tishin 100 veta në mezhlis, po shkonte ky, i largosh gjithë në mezhlisi, sikur të ishte deveja smur. Kështu largosh njerëzit. Derisa kaloi një vit, edhe dëshmuan njerëzit se ai është përmirësuar, është bërë njeri i mirë. Edhe pastaj dha urdhër Omeri që t'i flasin njerëzit. Kështu ka bërë Omeri me këta do njerëz që ecën me argumente dyshimta. Atëherë, po sot ku ka Omer sot? Ku ka Omer sot radhiyallahu anhu, si punë e tij që t'i edukoi këta njerëz? Sot ata kanë marrë frerën e fesë dhe sot mëson njerëz të femrapsh. Kam mësuar dy gjëra, edhe ato gjë që kam mësuar, domethënë kam mësuar mbrapsh. Edhe kur tregojnë fen njerëz pastaj dëgjosh katastrofa të vërteta. Ka prej tyre o vëllezër që hypin nëpër hutbe, edhe po u them edhe gjuhën arabe nuk e dinë. Edhe po të dëgjosh fjalët e tyre, kanë një lloj elokuencë të folurin që thush ti këta ja pasën kaluar edhe Ibn Taymijes. Këta që kanë më ditur dhe se Ibn Taymija në mënyrën se si flasin. Por po të shikosh fjalë të bukura, po shtyr nuk ka asgjë. Kjo do ishte domosdoshmë gjë më e mirë se mos kishte asgjë, por mos e më keq se kaq siç ka thënë Sheikh Ibn Taymija që puna e tyre është si puna e atij personi i cili ta servir mishin e derrit në tabaka për ari. Edhe këta me fjalët e tyre të bukura ta servirin pisllikun dhe gjunafin në tabaka për ari që duket sikur çka e bukur. Flasin vetë mëdha, por për në xhenem. Prandaj i fituar tek Allahu është që ruhet prej tyre dhe prej argumenteve të tyre të dyshimta, sepse ata të gjithë pretendojnë ne ecim me argument. Kjo është problemi. Ecim me argument, dhe këto do gjë është prej gjithë, po shikosh gjithë që flasin para njerëzve, argumenti, nuk ka argumenti. Vetëm se në realitet po të shikosh me çfarë argumenti ecin, atë këtu duhet njeriu të bëhet si puna e argjendarit, i cili e merr atë monedhën e arit dhe e kontrollon përpara. A është monedhë për vërtetë apo është falso? Se po qëse ta jep monedhën falso dhe e morë për të vërtetë, morë punë jote, iku tregtia jote. Që dhe ti kur ta sillë argumentin, duhet ta shikosh, a është argument ose argument? A është i qartë ose i qartë? Nëse ti shikon që ai është, atëherë stopo këtu. Prit, duro, pyet, kërko. Sigurisht se ti kur shkon blen një makinë, pyet 10 veta, edhe kërkon 20 makina, disa të gjesh atë që do, për fen tënd do të kërkosh më shumë se është më e rëndësishme. Edhe nëse përfundimi i makinës është në dynja, qelloj mirë po e keqe, mashtrim ngjelet në dynja, nëse të mashtrojnë fen tënde, përfundimi është në xhenem me shumicë, dhe mos thuj pastaj o Allah më mashtroi. Sepse shejtani ka mashtruar të gjithë. Edhe Ademin, shejtani e mashtroi, por Allah nuk e fali këtë gjë, e nxon nga xheneti. I tho, nuk i tha domosdoshmë që o Ademi që ti u mashtrove e bizun po ta fal sepse i mashtruar. Ja. Allahu që dhën urdhër, ai e kundërshtoi urdhrin e Allahut sepse u mashtrua nga shejtani, edhe kishte thënë Allah mos ha. Shejtani e mashtroi, humbi. Edhe njëjtë gjë është. Allahu i ka thënë mos e bëj. Shejtani dhe miqtë e tij e mashtrojnë, duke I përmendur disa lloj argumentesh, dhe ai del.
Edhe ky është rregulli i përgjithshëm që kanë treguar dietarët, që një person i cili përhap një të kotë, ai nuk e tregon të kotën e tij, të kotë të kulluar, por patjetër do ta përzihet në një pjesë vërtetës, sepse e kota, po së përzihemi pjesë vërtetës, ai nuk hyn mes njerëzve. Prandaj çfarë bën? Të kotën e tij e përzihemi pjesë vërtetës, edhe pastaj e përhapes njerëzve, edhe e vërteta që ndodhen në këtë kote, hap portën e zemrës tek njeriu që të hyjë, dhe kur hyn e vërteta bashkë me të, mbrapa pasaj ngjitet dhe kota dhe hyn në zemrën e njeriu. Kështu funksionon. Prandaj njeriu do të jetë shumë i kujdesshëm në fenë e tij, shikoj nga e merr fen, çfarë feje merr, çfarë argumente, të gjithë pretendojnë, delë përpara, man hutbe, thotë o vëzë musliman, kujdes, merr njerëz me argument. Edhe ai është njeriu i parë që i shkel argumentet e fesë me këmbën e tij. Që i cënon argumentet e fesë. Prandaj shikoje sa e zbaton ai fen, sa i them argumente ai, edhe shikoj çfarë argumentesh ndjek ai. Argumentet e qarta, të cilët janë të qarta si drita e diellit mes ditës, apo ndjek argumentet e dyshimta të cilat përmbajnë më shumë se i kuptim. Detyra e besimtarit është që argumentet e dyshimta ti kthejë ato argumentet e qarta, nëse dëshiron të shpëtojë tek Allahu, Allahu na ruaj nga çdo mënyrë. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Më ba'd. Çdo kush me drejt mund të pyesi, po si ka mundësi që një besimtar që ka besuar Allahun dhe botën tjetër të shkojë dhe të devijojë nga e vërteta edhe të ndjekë argumentet e dyshimta duke e ditur që e vërteta nuk është aty. Edhe them përgjigjen e kësaj ka dhënë Allahu i madhuar vetëm në Kur'an. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: "Alam tara ila alladhina utu nasiban min al-kitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun." A nuk e parë ti ata, të cilëve u është dhënë një pjesë e librit? Ata ftohen për të ardhur tek libri i Allahut, domthonë për ta zbatuar librin e Allahut. Dhe që të gjykojë libri i Allahut mes tyre, dhe një pjesë e tyre i kthejnë shpinën. I thuhet, ju jeni besimtar? E jeni, libri i Allahut ku është? Ata i kthejnë shpinën librit të Allahut. Pse? Përse këta njerëz largohen nga argumentet e qarta dhe nga argumentet e dyshimta? Përse këta kur thot Allahu i madhëruar në Kur'an, kështu është, ata thonë jo nuk është kështu. Pse e bëjnë këtë gjë? Arsyeja është që thot Allahu i madhëruar në vazhdim: "Dhalika bi annahum qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun." Kjo gjë, kthimi i shpinës që i bëjnë ata të vërtetës, dhe që ndjekin argumente dyshimta, se pa argumente nuk do ta lënë, nuk do ta mbulojnë kotën e tyre pa gjë fare, nuk ta lënë pa gjë fare, sepse do të zbuluar atë, kuptojnë që është e kotë. Arsyeja është se ata thonë ne nuk ka për na kapur zjarri vetëm se pak ditë. Dhe i mashtroi ata në fenë e Allahut ajo që shpifnin. Shpifën dhe Allahu më dhuron, nxorën gjëra të reja. Edhe thanë, "Sikur në do pak. Do shpëtojmë." Domethënë problemi i tyre njerëzve në përgjithësi është që ata mendojnë që kanë partakaluar tek Allahu shumë kollaj. Çfarë thon? Po ka mundsi, është logjika se e shejtani, ka mundsi gjitha njerëz ty në xhenem? Ka mundsi gjitha njerëz, të gjitha besimtarë fare ty në xhenem gjitha? Po shikoni gjunaf që bëjnë, çfarë njerëz bëjnë gjunaf? Sa mund të thonë më mirë se të tjerët? Kur bëjnë gjitha, domosë gjitha ato do hyjnë në xhenem? A logjikisht do hyjnë në xhenem? Ton? Si mashtron shejtani njeriu? E thot po mirë, pse Allahu do të dënoj mua për të dhënë kjo çka e vogël? Çfarë problemi është që e vogël? Ka gjë më mëdha se kjo, pastaj feja nuk merret kështu, avash. Avash, dhe kur vjen me lekë i vdekjes, sot nuk pa ta kohë. Atë kujtohet njeriu. Avash. Thotë shejtani ke kohë, avash. Edhe kur ti të 70 vjeç, avash, s'ka problem. Edhe nga që ata nuk e kanë frikë ditën e gjykimit. Nuk e kanë frikë xhenemin. Nuk kanë ndonjë besim të fortë në Allahun subhanahu wa taala që t'i nxjisë ta veprojnë atë vepër të mirë, largohen nga ato gjunafe. Prandaj edhe ata largohen nga libri i Allahut dhe i kthejnë shpinën. Kur i thotë o robi i Allahut, Allah ka ndaluar këtë gjë, ata thonë ja. Allahu subhanahu wa taala thotë në Kur'an shembull: "Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya ba'dhum awliya ba'd." O ju që keni besuar mos i bëni çifut dhe krishterët miq, ata janë miqtë njëri tjetrit. Ai thotë jo, po Allahu i madhuar na ka urdhëruar në Kur'an që ne të tregojmë drejt. Edhe drejtësia për të çdo thotë, drejtësia për këtë person do thotë që ti shkosh ta urosh priftin në kish për festat e tyre të Pashkëve ose të Krishtlindje. Kjo është drejtësia. Nikoj që Allahu i madhuar ka ndaluar në Kur'an që ti bësh ata miq. Kurse dikush tjetër është prej qartë, te kanë pa vetëm muslimanë, këtu nga hoxhallarët tanë. Thotë miqtë e mi ortodoks dhe katolik.
Domethënë me ata po ata që kanë miq. Kupton? Ndërkohë që Allahu ka thënë ata nuk kanë miq, ata janë miq. Ky thotë ata janë miq. E kur i thotë pasi po mi pse ti quhen miq ata? Po unë nuk bëj dava atyre dhe qëllimi është ne do të rremi drejt me njerëzit. Edhe kështu i mashtron shejtani këta njerëz, edhe i fut në to qorë sokake, të cilët vendin e kanë përfundim në xhehenem nëse njëri nuk pendohet prej tyre. Dhe arsyeja pse këta devijojnë është që ata nuk e kanë frikë Allahut subhanahu wa taala. Nuk e kanë frikë ditën e llogarisë. Mendojnë që dhe poqese do dalin përpara Allahut i pyesi kanë për ta kaluar shumë kollaj. Nuk i madhurojnë urdhët e Allahut. Urdhët e Allahut për ta janë më të thjeshta se urdhët e Paris që i heq nga karrigja. Për këtë arsye, ata kur vjen puna për urdhët e karrigës, ata i qëndrojnë strikt një, kurse kur vjen puna për urdhët e Allahut, ata devijojnë për tyre dhe i shkelin urdhët e Allahut sepse thonë Allahu është më i mëshirshëm se ata. Dhe i ka mashtruar mëshira e gjerë e Allahut dhe nuk kanë kuptuar që Allahu i madhëruar ka përgatitur xhenem nga çdo 1999 të shkojnë ta. Dhe një të shpotoj. Dhe nuk i justifikon tek Allahu dija nëse kanë dije apo ignorancë nëse kanë ignorancë, nëse ata kanë pas mundësi ta mësojnë vërtet nuk e kanë mësuar ata. Tek Allahu i madhëruar nuk vlen vetëm se është sakta. Allahu i madhëruar ka zbritur të librit që njerëzit ta ndjekin jo ta shkelin me këmbë, edhe jo ta na shkalojnë atë, dhe jo ti kthejnë shpinën atij. Pse kush i kthen shpinën, arsyeja është se ka frikë ditën e llogarisë, se nuk e kujton atë, sepse merret me dynjan, ka frikë më shumë dynjan, ka frikë karrigen, ka frikë paran, ka frikë postin, ka frikë opinionin, etj me radhë, e gjitha këto pastaj e zbrapsin nga e vërtetë dhe ky i kthen shpinën të vërtetës, edhe ndjek argumente dyshimta, thjesht për të justifikuar veten e tij. Edhe pse ai vallahi e di shumë mirë veten se ku është. Dhe jo më lart se para disa ditësh thash një personi, i cili e di shumë mirë se si ka qenë dikur si është bërë sot. Edhe ai justifikon veten e tij për të gjunave që bën. I thash ti, më thuaj të drejtën. Ti vetë e di veten tënde që tani je më i mirë apo siç ka qenë dikur je më ke qenë më mirë. Edhe nuk hapi gojë fare, kuptoj që u zverdh fytyrë, sepse e di vetëm vetë se ku është. Edhe çdo njeri për nesh e di shumë mirë se ku është. A është sot më mirë apo ka qenë dikur më mirë? Edhe pse mund të justifikohet para njerëzve, do të pun kam argumente, s'kam argumente, por këtë në më radh gjithë janë filma që i bën njeriu mashtrimi që i bën vetes tij, asgjë më tepër se kaq. Por tek Allahu më dhuar gjithë të pastrohen, do dal vetëm e vërteta. Dhe e vërtetë do t'i vlejë atyre të cilët janë treguar sinqert me veten e tyre. O njeri, a e kupton ti o njeri, që ti kur devijon nga një argument fetar, ti vetëm se i mashtron vetëm ta askën tjetër. Është si puna e një personi i cili ka përpara ti një ushqim me helm. I thot babai mos e hasën të ka helm. Thotë ja, babai im sa duket nuk ka pas për qëllim që ky është helm, por ka pas për qëllim që është i hidhur. Po unë do po e provojë thotë. Unë po e provojë se inshallah nuk është problem, nuk vdes për ti, kupton? Domethënë ky në të vërtetë çfarë bën? Ky mashtron vetëm e tij. Askën tjetër. Se nëse ky do ta hajë do vdesi. Dhe po vdiq pas unë nuk e dija. Nuk e dije, ik me tjerët. Aty ku shkon shumë në xhenem. Prandaj duhet që njëri të tregohet sinqert me veten e tij, sepse nëse ai hecë me argumente të qarta, ai do fitojë tek Allahu subhanahu wa taala kënaqësinë e Allahut mëdhëruar dhe xhenetet e larta. Dhe nëse hecë me argumente të dyshimta edhe do justifikojë veten e tij për gjunavet që bën, ta di se vetëm vetes tij ka bërë dëm dhe askujt tjetër. Askujt tjetër. Prandaj kjo është koha e sprovës. Sot jemi në sprovë. Nesër është ditë llogarie kur dalim para Allahut subhanahu wa taala. Prandaj çdo njeri për nesh le të zbukurohet përpara Allahut më dhuron në këtë ditë me punë të mira, që të dalë përpara Allahut me punë të mira, dhe kush mashtron veten e tij, ai vetëm se veten e tij do shkatërrojë, dhe kush bën punë të mira ai të falënderojë Allahun e madhuar se vetëm për Allahut është udhëzimi, lutë Allahun e madhuar na ruaj nga çdo humbje.